Kom dhe njëherë pytje, aja vlen me pas një certifikat profesionale. Nëse e student, nëse e sa po i diplomum, kur rinë të regu në punës, je i barabart me tjetë, nuk i asë përparësi konkuruse. Në certifikat profesionale të ndihmon mu dallu për i tjerve. Pra, është njëjtë, e ki veturën, një veturë e rej. Nëse ki në certifikat, llogaritë që ki, gjyrën metalike, e ki tjetrën, ki urset e lëkurës, e ki tjetrën, ki fellnet e aluminit. Dhe më thonë, certifikimi profesional, në çdo profesion, është diçka që duhet. Shkak se diploma, mund të thonë, ka një afat përdorimit. E ke kry fakultetin që 5 vjet, i ki një urite para 5 viteve. Certifikimi profesional, ti përditëson ato. Kështu që certifikimi profesional është diçka që të duhet. A keni pas rast ndonjëherë ku t'u ka dosh certifikata profesionale, ki hu punë, apo t'ka ndihmu? Çka mendoni? Nëse po, komentoni.